Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës në bashkëpunim të ngushtë me Policinë e Kosovës dhe Europolin ka goditur një rrjet të organizuar të piraterisë televizive në kuadër të një operacioni të gjerë ndërkombëtar kundër krimit kibernetik dhe shkeljes së të drejtave të autorit. Sipas njoftimit zyrtar, më 22 janar, nën udhëheqjen e Prokurorisë Speciale të Kosovës, Policia e Kosovës ka zhvilluar një operacion policor të koordinuar me qëllim verifikimin, identifikimin dhe sekuestrimin e provave materiale që lidhen me aktivitetet e paligjshme të transmetimeve televizive pirate. Ky operacion është pjesë e një hetimi të përbashkët ndërkombëtar i koordinuar nga Europoli në bashkëpunim me Prokurorinë Distriktuale të Republikës së Catanias, Itali, duke sinjalizuar shtrirjen ndërkufitare të këtij rrjeti kriminal. Burime zyrtare bëjnë me dije se të dyshuarit kanë ofruar shërbime të paligjshme transmetimi duke shpërndarë përmbajtje televizive pa të drejta ligjore përmes platformave digjitale dhe sistemeve të koduara, duke u shkaktuar dëme të mëdha financiare operatorëve ligjorë dhe tregut mediatik. Gjatë operacionit janë kryer bastisje në disa lokacione ku janë sekuestruar pajisje elektronike, servera, detektor, kompjuter, dokumentacion teknik dhe prova të tjera digjitale, të cilat do t'i nënshtrohen analizave të mëtejshme.